Policia e Lushnjës ka zbuluar një laborator droge në këtë qytet, ndërsa ka vënë pranga 3 persona dhe ka shpallur në kërkim një tjetër. Në kuadër të operacionit të koduar laboratori, u arrestuan shtetasit Fiqirit Edej 53 vjeç, Kreshnik Ibraliu 30 vjeç dhe Klevis Ligja 38 vjeç. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kishin përshtatur katin e parë dhe katin e tretë të banesës së Fiqirit Edej me aparatura që shërbejnë për kultivimin e bimëve narkotike. Gjatë kontrollit të ushtruar nga policia në banesë u gjetën 170 fidan të dyshuar kanabis, të kultivuar në kushte laboratorike, të cilët u sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Në këtë banesë u konstatua edhe një lidhje palishme energjisë elektrike, e cila shërbente për furnizimin me energji të pajisjeve që ndihmonin në kultivimin dhe rritjen e kanabisit. Gjatë operacionit në banesën e Dedejit është gjetur dhe sekuestruar dhe një armgjahu pa leje.